Bir seveni ve ben Alin Mıtın diye kuşip doğar. Üşün deyit ya. Çıta kuktan ise sen deyit ıştı histori. Çıta yutra goyta ne? Deşat yu bëjmë dhja që punata ime është zgjedhur mes në vitin 2014. Pra historia ime me punatën është shumë e nxehtë. Pasi që ajo mund të jetë femra më e bukur shqiptare. E të gjitha kohërave. Por nuk ka qenë gjithmonë kështu. Kohët më përpara ishin më ndryshe. Punata ime ishte rritur në fshat. Ishte një thesar me shumë vlera. Deri sa e gjeti rastësisht vëllau im. Ne jemi familje shumë e pasur nga Tirana. Dhe para ca vitesh shkuam në një fshat që nuk dua t'ja përmendi emrin. Shkuam atje të takonim një mikun tonë. Ishim vetëm on dhe vëllai im. Por ky shoku jon e kishte një gozhë gjaji shumë të bukur. Për ato kohra. Dhe vëllau të regua lëj shkatët se on. I tha ati shokot që këtë gozhën e gjaji tënd e dua për vete dhe bëj që të duash. Dhe mbushja mendjen e saj. U s'kesha pse të përzihesha tashmë, a je zuri për vete. U martuan së bashku dhe krijuan familje, për mua nuk mu hësh nga mendja asnjëherë. Edhe on, po t'i thoja kunatës, dhe më kishte pranuar. Dhe më vinte i natë që vëllau em e mori për grua. E shikoja dhe më shkon të goja lëngë. Ishte shumë e vështirë për mua që ta duroja, duke hedhur hapat në për shtëpi. Ne jetonim të gjithë në një shtëpi të madhe, dhe mjap shpesh që ndronim edhe vetëm, on e kunata. Asgjë si thoja, për shikimi të regon të shumë gjëra. Mënyra se si ajo më shikon të mua, më lente të kuptoja disa gjëra shumë të nxehta. Ajo shkrihej kur më buzëqeshte, i bënte ca lëvizje dhe skuqej në fytyrë. Doja pa tjetër ta kapja e ta potja, dhe ta përplasja në shtratë. Duke mos e lën as të merr të frymë për ca orë në shtratin të e. Për ato vendosën që të largoheshin jashtë shtetit. Pasi që vëllau im donte të bënte biznes në Francë. E pastaj do kthehej. Iku së bashku me kunatën dhe nuk erdhen gati 3 muaj. Kunata sa ishte atje, nuk lente asnjë foton time që nuk ma bënte like. Më përcilte në Facebook, për nuk më shkruan dhe. Thjesht më jepte sa shenja, në orën 3 të natës më bënte like në fotot e mija. Unë i kuptoja të gjitha, dhe tashmë me zipresja. Që ajo të kthehej e të bisedonim rreth kësaj pune. Dhe nëse do shkonte gjithçka si duhej me pëlqimin e të dyve. Pse jo, do e bënim dhe atë punën. Por kunata gjatë atyre muajve që ishte jashtë shtetit, nuk postoi as edhe një foto të saj në rrjetet sociale. Nuk e presja gjitha ndryshim që kishte bërë, kur u kthyen përsëri në shtëpi. Unë tashmë, kunatën nuk e njehja. Ajo kur ishte në Francë, kishte bërë mollat dhe kishte fyrë buzët e të pasme. O qëfar mrekullie që ishte bërë, edhe mollzat në faqe i kishte kryer pa. Dhe on mbeta i shtangur kur e pash.
Ajo më përshëndeti me buzëqeshje, dhe kur e hapi gojën, pash që ajo kishte ndërruar dhe dhëmbët, dhe i kishte vënë të bardhë si bora. Nuk e di që t'ju tham, ishte përallore. Një det, kur vëllau em kishte ikur herët për në punë me zyra tona. Unë u zgjova pak më vonë, dhe punata po bënte diçka në kuzhinë. Akoma s'më kishte dalë gjumi mirë dhe i thash kunatës, të më bënte një qaj të nxehtë nga kamomili. Kunata sa për ishte rëgjuar, dhe akoma ishte me pishamat e gjumi. Ma bëri qajin dhe ullëm të bisedonin, se se kishte kaluar në Francë. Ajo më tregoi çdo gjë që i kishte pëlqyer. Por më tha, kemi dalë shumë pak. Pasi që vëllau im nuk e kishte nxjerr atë shumë për shëtitje. Më tha, kam ndenjur shumë e mbyllur atje, se sa që kemi dalë. Ju aprova më plan dhe po ja ledatoja flokët në bazveshi, dhe një rëndon, e i thash. Pa e vëllaj em, zdo zëri mendas njëherë. Po të ishe imja, zdo të lija vetëm për asë një moment. Ose do ishe në gjom me mua, ose do ishim sipër njëri tjetri, i thash kunatës. Unë dhe te, vetëm gjom dhe të punën do bënim gjatë gjithë vitës. Ajo më buzëqeshte dhe po shkrihej në duart e mia. Këtu ja dhurova futjen e parë, doja ta lija me aq. Por provova deri ku arrinte kënjetësia jonë. Futje mbas futje. Fillova që ta prekja në ato mullat e saja të bëra. I kishte shumë të forta e të ngjitura. Ajo s'po më ndalonte. I ula pantallonat e mia dhe ajo filloi të ma merrte, si nuk isha provuar më përpara. Punatën duhet kisha shkryer që sa vite, po ta dija që s'do më refuzante. Po kënaqesha duke ndjenë nxehtësinë e gojës së kunatës, që më kishte kap shkopin dhe po ma lëpinte me buzët e saja të trasha. Ushtriva në divan, dhe kunata më erdi sipër, e ula zogun e saj të qullur në fytyrën time, tamam mbi gojë. Po ja lëpia me gjuhë, ndërsa ajo rrëshqiste në fytyrën time. Nga do, dhe më mbuloj fytyren me ato lëngjet që i deli nga zogu i saj. Pastaj unë ngrita që të merja frymë, dhe mbështeta atë në divan duke lënë të ulej një gjonë, dhe unë i dola nga mbrapa. Ajo ishte si një kukull e vizatuar me atë belin e hojë, dhe me të pasmet e saja shumë të fryera, dhe me formë mole. Për të ndjekur vazhdimin e historisë, bëjeni kanalin subscribe. Faleminderit që na ndoqët.